Në moshën 90 vjeçari, Big Ndoje i jep laptomirën e fundit botës së të gjallëve. I vlerësuar si Bilbili i këngës qytetare shkotrane, e i përket brezit të artë të muzikës popullore të gjysmës së dytë të shekullit të 20. Ludovik Ndoje Gjergji, i njohur si Big Ndoja, ban titullin artisti merituar dhe krenaria e qytetit të Shkodrës. Këngën e nisi që në moshë të vogël ku këndoi për herë të parë në një dasëm familjare shoqëruar nga formacioni i qytetit në ndërtimin e Carlo Radojas në Fizarmonik. Në 70 vite karrierë Big Ndoja i këndoi vetëm këngës popullore qytetare shkodrane me koncerte brenda dhe jashtë vendit. Smadin Hallin që kam, si Dukati vogël je, i are të dua janë disa nga këngët që identifikojnë Bigun e Shkodrës.